Luis Eli flet për nënën e tij dhe tregon se ajo ka qenë shumë e sëmurë dhe motra i vinte të turp nga komentet dhe prandaj nuk ishin në dasën dhe kanë vuajtur shumë këtë situatë dhe që u kërkon që ta stopojnë këtë gjë. Sigurisht që nëna e Luis Elit është një ndër personazhet e cila jo vetëm që është bërë famshme dhe dashur për publikun shqiptar për faktin që Luizi është bërë pjesë e Big Brother VIP Albania dhe ka komentuar dhe ka përkrahur nënën e tij dhe duke e mbështetur për gjërat që ajo ka bërë në jetë. Por nëna e tij ka qenë shumë e sëmurë dhe nuk mund të shkonin në dasmën e Luizit dhe Kiarës, por kjo jo se nuk duan Kiarën, por pamundësitë e tyre kanë qenë akoma më të mëdha sesa kjo gjë. Prandaj gjërat mund të jenë aq sipërfaqësore për disa persona, por janë shumë të thella për disa që i dinë se si realisht janë gjërat.